Policia e verifikon në daljet e adretik lallës nga pikat kufitare i shpërgori për gjithshëm dyshohet se ndodhet i fshehur në një vënd të Europës. Operacionin ndërkombëtar i monitorimit mbështet zgjatjen e afateve për organet e vettingut. Socialistët propozojnë 2 vjet kërkojnë votat e opozitës. Mbështetësit e Sali Berishës sulmojnë Lulzim Bashën për kuvendin kombëtar. Forumi më i lartë do të mblidhet për të shkarkuar kryetarin e partisë. Opozita kundërshton vendimin për komisionet parlamentare online. Socialistët nuk tërhiqen, respektojnë masat kundër pandemisë. Ndodhet situata në veri të Kosovës, serbët atje shtojnë numrin e kamionëve në dy pikat kufitare duke paralizuar lëvizjen e lirë. Përshëndetje të gjithëve, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Adriatik, Lalla është kthyer sot në personin më të kërkuar në Shqipëri, pas dënimit një ditë më parë me 2 vite burg nga gjykata dhe një urdhër arresti të lëshuar nga Prokuroria e Posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. SPAK. Kontrolli në shtëpinë e tij dje në mbrëmje doli pa rezultat, ndërkohë që sot po verifikohen daljet nga pikat kufitare. Agjentët dyshojnë se ai ndodhet jashtë shtetit duke i shpëtuar përkohësisht arrestimit. Pas vendimit të formës së prerë nga gjykata e posaçme e apelit, policia është vënë në kërkim të ish kryeprokurorit Adriatik Lalla. Mbrëmjet e të mërkurës u kryen kontrole në banesën e ish numrit 1 të akuzës, ndërsa u mor në pyetje bashkëshortja e tij. Mësohet se ajo mohoi që të ketë DNA mbi vendodhjen e bashkëshortit, i cili prej afër 2 javësh besohet se ndodhet jashtë vendit. Agjentët po verifikojnë edhe të dhënat e sistemit Teams për të zbuluar se ku ka udhëtuar Lalla. Burime pranë policisë thanë se ish kryeprokurori u largua jashtë vendit për kurim, pasi vuan nga një sëmundje e rëndë. Por pavarësisht kësaj, policia nuk e ka një emër të vendit dhe klinikës se ku po trajtohet ish kryeprokurori, i cili është drejt shpalljes në kërkim ndërkombëtar nga autoritetet ligjzbatuese. Adriatik Lalla është zyrtari i parë që dënohet në vendin tonë. Ish numri 1 i organit akuzës do të qëndrojë në qeli për 2 vite, pasi akuzohet për fshehje dhe deklarim të rrem të pasurive. Ndërkohë gjykata vendosi t'i konfiskojë atij një apartament në Durrës, si dhe 4 pasuri e lloj tok ar me sipërfaqe 22.300 metra katror të ndodhura në Tiranë. Operacioni ndërkombëtar i monitorimit propozon zgjatjen e afatit të organeve të vettingut. Edhe socialistët kanë të njëjtin qëndrim, që vettingu të kryhet nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit dhe organet e tjera, por për këtë kërkohen edhe votat e opozitës. Edhe operacioni ndërkombëtar i monitorimit për reformën në drejtësi sugjeron shtyrjen e afatit të organeve të vettingut për një periudhë të caktuar kohore. Në një qëndrim të sajnë, ONM-ja thot se për të ruajtur integritetin e procesit të vettingut të prokurorëve dhe gjyqtarëve të mbetur, është e këshillueshme që ai të kryhet deri në fund nga Komisioni i Pavarur i Kualifikimit. Në përputhje me mandatin e monitorimit që i është dhënë ONM-s nga kushteruta e Shqipërisë, ONM konsideron se është e një rëndësie të madhe që të gjitha rastet e verifikimeve në pritje të përfundojnë në periudhën më të shkurtër të mundshme kohore, duke ruajtur konsistencën dhe integritetin e procesit. Për të arritur këtë rezultat, është e nevojshme një zgjatje kufizuar kohore e mandatit kushtetues të anëtarëve të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit dhe të institucionit të komisionerëve publik. Kjo do t'i lejojë dy organet të përfundojnë të gjitha rastet në të cilat ka filluar hetimi. As në sugjerimin e ONM-s, as në kërkesën e socialistëve nuk artikulohet qartë përse vettingun e prokurorëve dhe gjyqtarëve nuk duhet ta vazhdojnë dy institucionet e dalë nga reforma në drejtësi, KLP dhe KLG, siç është e parashikuar në kushtetut, por kërkohet zgjatja e fatit duke e ndryshuar atë. Ka qenë një rekomandim edhe atyre që monitorojnë zbatimin e reformës drejtësi, ka pasur dhe një vlerësim nga ana e Komisionit Venecias lidhur me nevojën e ruajtjes së barazis në një proces dhe në këtë këndvështrim është rekomanduar që ashtu si kurse janë vetuar derim tani rreth 400 prokuror dhe gjyqtar, edhe pjesa e mbetur të shkoj për mes të njëtit proces. Propozimi mazhorancës është që afati organeve të vettingu që u skadon në qeshrojnë e vitit arshëm të zjate deri në 2 vite. Që kjo të arrije do të duhen edhe votat e opozitës, pasi për ndryshimet në kushtetut kërkohet vota pro e 94 deputetëve dhe socialistët nuk i kanë. Edhe me rastet e djeshme, të pardjeshme, gjatë këti viti, ato që do të vinë,
do të regojnë që ne kemi bërë mirë si Shqipëri që kemi marrë këtë hap të rëndësishëm me reformën në drejtësi, dhe mendoj që edhe Partia Demokratike dit pas dite do të bindet me edhe me ato që do të vinë, se reforma e drejtësisë duhet shkojë përpara. Ajo çfarë kërkohet nga ONM është që ndryshimet të kushtetut të bëhen në konsensus me institucionet e përfshira për reformën e drejtësi, duke përmendur edhe Komisionin e Venecias. Deputeti Flamur Noka debatoi sërish sot me Lulzim Bashën për konfliktin e hapur me Sali Berishën. Ai kujtoi liderit demokrat se Kuvendi Kombëtar do të mblidhet, jo për të diskutuar vendimet e qeverisë amerikane, por kundër Bashës, që sipas tij tashmë është në minorancë. Kryetari PD-s Lulzim Basha ka takuar antarët demokrat komisioneve për strategjinë e opozitës në parlament. Përsërisht deputeti Flamur Noka ka ngritur çështjen Berisha si çështja kryesore për të ardhmen e Partisë Demokratike. Gjatë mbledhjes së Bashës me deputetët e Komisionit të Sigurisë, Noka ka deklaruar se kreu i PD-s nuk do të mund të ndaloj mbledhjen e Kuvendit Kombëtar. Kuvendi Kombëtar do të mblidhet dhe nuk mblidhet për të shqyrtuar asnjë vendim të Shteteve të Bashkuara, sepse çdo kush e di që vendimet e Shteteve të Bashkuara i shqyrtojnë vetëm institucionet e Shteteve të Bashkuara, por ky kuvend do të mblidhet kundër Lulzim Bashës, kundër kryetarit të Partisë Demokratike, i cili tashmë është minorancë ilegjitim dhe nuk përfaqëson vullnetin e shumicës së anëtarëve të Partisë Demokratike. Nuk ka akuzuar Bashën se po u bën presion kryetarëve të degëve të partisë për të sabotuar takimet e Sali Berishës. Ka disa ditë që ka filluar një tur takimesh me drejtues të degëve, duke i thirrur këtu, duke i presionuar, duke u ushtruar shantazh për të mos hapur dyert për liderin historik të Partisë Demokratike, për të bërë gjithçka për t'ia sabotuar takimet. Kjo nuk është thjesht e turpshme, po kjo është e neveritshme. Por pavarësisht përpjekjeve Sali Berishës dhe deputetëve që e mbështesin, një ditë më parë Lulzim Basha deklaroi publikisht se nuk do të lejojë mbledhjen e kuvendit për të diskutuar vendimet e qeverisë amerikane. Opozita kundërshtoi sot vendimin e socialistëve për zhvillimin online të komisioneve parlamentare. Deputetët e Partisë Demokratike vunë në dukje se mbledhjet në distancë cënojnë punën e ligjvënësve dhe transparencën, por shumica argumentoi se po zbatohen thjesht kufizimet e pandemisë. Opozita dhe majoranca janë përplasur sot për mënyrën si do të punojnë komisionet parlamentare. Demokratët këngullojnë që mbledhjet të zhvillohen fizikisht, por socialistët përdorën shumicën e kartonave për të vendosur që puna e komisioneve të zhvillohet online për shkak të situatës së pandemisë COVID-19. Shqipëria është në kushtet e një pandemie, COVID-19. Dhe si tillë, edhe kuvendi i Shqipërisë duhet jetë shembulli i respektimit të rekomandimeve, vendimeve që merr Komiteti Ekspertëve. Dhe për ta mbyllur diskutimin është... Por për demokratët, vendimi shumicës është i papranueshëm, madje sipas numrit 2 të PD-s Gazmend Bardhi. Kjo është një tentativë për të mbyllur gojën opozitës. Bardhi ka sjellë në vëmendje se mbledhjet e qeverisë zhvillohen me prezencën fizike të ministrave, në një kohë që numri i deputetëve në një komision është më i vogël se numri antarëve të kabinetit të qeverisës. E njëjta ministri shëndetësie, Edi Ramës, i jep leje për bërë mbledhje, me dyert mbyllura në të njëjta kushte, ndërsa e njëjta ministri shëndetësie na thot mos u mblidhin komisione parlamentare, mos diskutonin interes qytetarëve shqiptar, mos demaskoni dhe bëni opozitë ndaj akteve korruptive të qeverisë, sepse kështu duam ne, në kundërshtim me kushtetutën dhe me rregulloren. Kjo është e papranueshme. Opozita do të mbledhet sërish nesër për të koordinuar përpjekjen e saj për mbledhjen e komisioneve parlamentare fizikisht, duke mos e pranuar vendimin e shumicës. Por përveç pikave që i ndajnë, majoranca e opozita kanë rënë dakord që vaksinimi të jetë i detyrueshëm për deputetët. Gjithashtu PS e PD kanë gjetur konsensus për shtimin e numrit të komisioneve parlamentare nga 8 në 12. Ishë futbolisti Vasil Ruci rrëfen në njohjen me biznesmenin italian Davide Pecorelli, cili sajoj zhdukjen e ti. Legjenda e futbolit vlonjat thot se ai e kishte takuar 45 vjeçarin pak ditë përpara se të gjendej nga autoritetet italiane.
fare professionist. Zhdukja e sajuar nga biznesmeni italian Davide Pecorelli vazhdon të tërheq vëmendjen e medjave. Pavarësisht pretendimeve të 45 vjeçarit se ishte strehuar në një manastir, mendohet se ai nuk është larguar nga territori shqiptar. Dëshmi të shumta tregojnë se ai ka qëndruar në Vlorë prej muajit mars, ndërsa njihej me emrin Cristiano. Emër ky për shkak të pasionit që kishte për futbollin. Vasil Ruci, ish legjenda e futbollit shqiptar, tregon se ishte takuar me biznesmenin pak ditë para se ai të gjendej në brigjet e Livornos nga autoritetet italiane. Në kohë që po përgatisja ekipin e veteranëve për të vajtur në paramithia, një shoqëri më prun aty, më than do të los dhe ky edhe bër një ditë stërvitje dhe iku. As jam ulur, as kam pirë ndonjëherë kafe, as kam ngrënë ndonjëherë drekë, me kloj robi. 45 vjeçare kishte krijuar rreth miqësor në Vlorë ku kalonte edhe shumicën e kohës. Ndërkohë në një intervistë të dhënë për mediat italiane, Pecorelli u shpreh se u largua nga Shqipëria së bashku me një prift, emrin e të cilit nuk e ka treguar, për të gjetur një thesar. Sipas tij, idenë për vendosjen e eshtrave në makinë ja kishte dhënë kleriku. Dy të rinj u proceduan penalisht nga policia e Lezhës pasi bënin në drift me makina në mes të qytetit. Hetimi ndaj tyre nisi pas një video të publikuar në rrjetet sociale, ku ata shfaqeshin duke kryer manovra të rrezikshme pranë rreth rrotullimit të katedrales. Sipas policisë, të rinjt i xhironin videot gjatë orëve të natës dhe më pas i postonin në rrjetet sociale online. Ndërkohë, krahas procedimit, dy drejtuesit u gjobitën me 40.000 lekë, ndërsa automjetet e tyre u bllokuan nga uniformat blu. Bie në sy fakti se policia nuk ka arritur t'i bllokojë të rinjt në flagrancë, edhe pse ata bënin gara në mes të qytetit dhe në shkelje të orës policore. Kreu i emergjencave civile Hagi Çako akuzoi sot bashkitë për keq menaxhimin e situatës së zjarreve gjatë muajve të verës. Ndërkohë përfaqësuesit e pushtetit vendor e vënë theksin tek mungesa e pajisjeve për repartet zjarrfikse dhe fondeve për emergjencat. Vlora ishte një nga qarqet më të prekura nga zjarret këtë vit. Rreth 4800 hektar u dogjën ndërsa autoritetet hasën vështirësi të shumta në neutralizimin e flagëve. Një nga shkaqet, sipas prefektit Flamur Mamaj, ishte mungesa e pajisjeve për zjarrfiksit. Mungon hartimi dhe miratimi i dokumentit të vlerësimit të rrezikut nga fatkeqësit për çdo bashki. Nuk bëhet informimi publiku dhe komunitetit të rrezikuar nga zjarri. Nuk është bërë nga asnjë bashki trajnimi në fushën e mbrojtjes civile i strukturave vullnetare të punonjësve dhe banorëve. Mungon sistemi monitorimi dhe paralajmërimi të eshëm. Pamundësia në përballimin e situatës u pranua edhe nga kreu i emergjencave civile Haki Çako, i cili fajsoi bashkitë për keq menaxhim të situatës së zjarreve. Jemi në intensitet të vazhduar edhe për të shtuar kapacitetet dhe për të rinovuar me bashkitë nivelin e punojësve, cilët për hir të vërtetës shumë për dëshiruar edhe për shkak të moshave apo dhe të pamundësisë fizike të tyre në rastet konkrete. Deklaratat u bën gjatë një takimi në prefekturën e Vlorës ku u analizua situata e zjarreve, një emergjencë që shkaktoi pasoja të mëdha në të gjithë vendin, ndërsa pati edhe dy viktima në Gjirokastër. Ky vit i ri arsimor sjell në Tiranë hapjen e 10 shkollave të reja, por për herë të parë bashkia ka caktuar edhe administratorët për mirëmbajtjen e tyre. Siç bëm me administratorin e parë. 10 shkolla të reja të rindërtuara nga e para do të hapin dyert më 27 shtator për të pritur nxënësit e kryeqytetit. Kryebashkia ku Erjon Veliaj dhe ministri i arsimit Evis Kushi zhvilluan sot një takim me drejtuesit e institucioneve. Për Veliajin, hapja e shkollave të reja thekson rolin e administratorit për të bërë edhe më efektiv procesin e mirëmbajtjes. Kemi zyrtarizuar një rol të ri, që është roli i administratorit të shkollës. Nuk ka asnjë arsye pse drejtori i shkollës të jetë edhe dispatcher, edhe furnitor, edhe hidraulik, edhe elektricist, edhe pllakaxhi, ta ndjekin edhe qytetet e tjera me administratorin e shkollës dhe përfundimisht të ndahet një herë mirë kjo punë, mësuesët merren me mësimin, ndërkohë që të merret dikush tjetër me rregullime, me defekte teknike që padyshim ndodhin. Ministri Akushi vuri theksin të standardet me të cilat po ndërtohen shkollat e reja. Shkollat në qytetin e Tiranës, në gjithë bashkinë e Tiranës, janë gati për të filluar vitin e ri shkollor në datë 27. Sinqerisht e vlerësoj këtë mbështetje, sepse ju e dini të gjithë, arsimi
është një mision që asnjë institucion nuk mund ta bëj I vetëm. Ne si ministri nuk e bëjmë dot nëse nuk kemi bashkëpunëtor, bashkinë, komunitetin, prindrit e shumë gjithë shoqërinë në fakt. Siguria në shkolla ishte një tjetër pikë diskutimi. Velia njoftoi se për të rritur elementet e sigurisë, disa rruga afër shkollave gjatë orarit mësimor do të kthehen në pedonale. Ngrihet për herë të parë në Shqipëri Instituti I Dorëshkrimeve. Projekti I Ministrisë së Kulturës, I mbështetur edhe nga ambasada franceze, synon krijimin e një arkivi me veprat e shkrimtarëve më të mirë në vend. Qendra Kombëtare e Librit dhe Leximit ka nisur punën për krijimin e një instituti që mbledh dorëshkrimet e veprave të kolosëve të mëdhenj, të cilët bën historinë e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Krijimi I një arkive të pasur për sa I përket dorëshkrimeve të autorëve shqiptarë, të autorëve shqiptarë jo vetëm të letërsisë, por të historisë, të studimeve, të albanologjisë, është një detyrë kombëtare, është një detyrë për të ruajtur atë pjesë të çmuar të identitetit dhe të historisë dhe të vazhdimësisë sonë, është shumë e rëndësishme që të ndërtojmë një arkiv të pasur të dorëshkrimeve për të shpëtuar të gjitha të pasurit të çmuar që neve kemi, pasurit që ka bërë gjuhën edhe kulturën shqipe në vite. Në një kohë kur shkrimtarët janë gjithnjë më të pakt dhe kur një pjesë e madhe e veprave të kohës së diktaturës janë zhdukur, lindi dhe nevoja e krijimit të një instituti të tillë. Dorëshkrimet e para të një përshkrimtarve I cili ka lënë gjurmë, Ismail Kadares, ishin dhe shtysa e krijimit të këtij arkivi. Pjesa më e madhe e teksteve dhe dorëshkrimeve të autorëve që kanë bërë historinë e letërsisë shqipe në kohë për fat të keq kanë humbur. Është shumë e rëndësishme që të shpëtojmë ato tekste, ato dorëshkrime të cilat kanë mbetur. Neve kemi fatin që të ruajmë dorëshkrimet e një shkrimtari të kalibrit botëror siç është Kadare. Projekti është një përvojë e nisur për herë të parë në Francë dhe vjen si bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës dhe Ambasadën Franceze. Tu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe miru takofshim.